Ju falenderoj kryetari kuvendit, është e qartë që nuk e kam pas ndërmend, ta marr fjalën, por hipokrizia e disa deputetëve të shtyn spaku para qytetarëve të Republikës Kosovës, të jemi sinqert. Kur një ish ministri i drejtësisë del këtu dhe apostrofon një zonjë e cila qenka si pas ti në, e ullur në banka të drejtësisë, për çfarë arsye? Pse këtu në këtë institucion mbrojti, këtë shtetë të Republikën e Kosovës, integritetin dhe sovranitetin e këti vendi, ndërsa ministrat e juj për 20 vite, paradite ishin banka në përgjykata për krim dhe korupcion, për afera koruptive dhe normal vinin her këtu her në për seanca gjysore, por për krim dhe korupcion. Pra ndaj qytetarët e Republikës Kosovës votuan kaq bindshëm për këtë ndryshim dhe duhet pajtonimi këtë gjë. Ne do të jemi mësu me ju dëgju këtu, që të folni vetë jeni, vetë apostrofojni për shumë të, në të kaluarin, për keq qeverisje, keq menaxhim parasë publike, për krim dhe korupcion, ka ardhur koha për njerëz të ndershëm, që i kemi për balë këtu, dhe respekt për zonjën Agjiu për këtë iniciativë dhe me siguri që gjitha gabimet që kanë pas si kodi penal, si kodi procedurës penale do të korrigjohen. Dhe ata që vërtet janë, kanë keq përdor dhe keq menaxhu dhe sidomos kanë keq përdor paran publike do të përgjigjen para organeve të drejtësisë.